25 e ju ka ishi lozen ju këmë thirë se a të dhe tash masu më shtënim ma ka da zërë të ko për bo bëll kur për të shëshit po kur të vjen kësmeti ju këmë thirë duk mi do djemët dhe me bo e sërë dhe që të bëha kënë kësmet më se mërzit një djemë se që shtu është kjo kjo dyja që shtu e dyja e të ju do pejgamer që ndohë për dhirë për të është qashtë qashtë të cëk rëmë të këmë për bovën po si që që kime dhe s'ka dojmë të është ju ti për birë gjithë dajma e këmë me të gjarlak puna ju të njërë sa ju të në kamojnë bashkë me të shumë që vëllë këtë patë bovë në kamojtë në kamartu e këtë në karatu pa kushën nuk ja ju kamojnë jo jo që ja kina po visë nasi familja hori po dyja ja ja ka po hori kësheret kësheret që da më hajë bovë që to të është na shaj kip që to sanë i dinja dhe ju shpijen e rej, shpijen e vjetër edhe ohrin. Ah, që ako mirë besë, ako maru atë shpijen. Që aty korrizën e ka një vritë. Që aton pa të menon, ty i brebirë shpijen e rej. Hajde, pasë më mërzit. Hajde, besë. Ty shpijen e vjetër e bëllë mirë. E mirë, e mirë është. Që aty ove në e mirë. E mirë, e mirë. Ohri, për të bje ty i brebirë. Filhal mund më bon shpivë që dojnë që ty lokal mërë më nëshme sila ty po, e, ty për të pje ohri shpia rej ty e vjetra ty kushe për vëtime mesit për dhe me thonë shumë i cafita une në emër dy vlasnive pak majeri po një 3-4 ditë shkolli kom fëll daj po doja me full po daj po me vëta kina fitu ves mi bre doja vesht të thonë një dy lofe une e shoqë që qëtë pun që tu qa foli që kjo plak që tu nuk është e drejt ndaj që ti djesht Falimnerë që ki orë me nguhe... Po bre, po sështë e drejtë, duhet me posë dresi vlasnia, kur të ndonë boba, tre vlazën, duhet me ndonë si drejtë. Qa është është? Tu rritnera, Mik? Kush? Kush? Mik, dhe zë njo? Jo rritnera, falimnerë. Që edhe shkrip, zërë dhe zë kur dush? E, ku e lamë, ku? Tru jetë u krynë. E, që shkesh të i thonë? Dhe? O zërë të ka. O bo bre cindra dhe të theshe moj ma shem se na. Autobusi? Ah, bre që akum i këdese akum bruat autobus bre bo bre. Ku me nuk me talon tyje? Maru për ta, ku na i gjermuri e ka maru për ta. Slipirin? Qyse dalma e ku marak në ton? Ah, si vini pat me ci pat ton. Edhe qëtë automat? Ku me nuk? Qyre, unë e kisha me thonë, në bani që për Martina, automotin... Ajta kërë, ajta kërë, ajta kërë, bërë blokin hisë ose... Kusha për vëtim, kusha për vëtim, fitu më dojnë vëtim. Po mirë, vështë edhe një fjallë, vështë, unë e menoj që që ke automatu koni ti i ka taku... Dhe zënjë, që ashtë të... Jure të njëra, falë njësë. Që shkrep dhe në kia, dhe. Po, po, unë e luftu me to. Po për që ta dhe mas me ta hjek, po këtu shka ko mrena shpish të në të... Një janë është. Po jo të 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 të. Nuk pedojmë të të tyje. Të të ty s'ta morë. Hajde. Konfiqiru orën e modhe. Që del në asfalt. Po? Ty brebir, ty pa të bje. Pavlo, Pavlo se gjithë. E kam përta. Për ty e plocin që është... Ato nga tullës. Po nga tullës që është ty plocin. Po që atane, pa. Faliminar, vlo. Ty brebir... Zabilin e gotë. Zabilin? Zabilin. Atë ngushtin. Pas për poshtë. Po që është për mu dhe t'lisa e konkreto burë? Pëj... Kush, pëj Zabilin është edhe në kufi, pës ti më në manë ato. A, vlo, vlo, a për të me ta thonë në një si vlo. Si vlo, pëj vlovit, pëj zemre. Falë. Kënoqë është edhe në malje mësu ki qërë. Jo, po, e kanë posë lafë që bëvakini i komeroni gjote që sajnë, e mbohë dhe të rrungë. Shtirë, so shqitët atë, përhajnë. Përhajnë, kush, kush o përë? Përkut, shumica përë. E, a përse? Tash, pajtë vesh një cigare të rrungë. A, ma shmire, dojnë se shumë. Po më duke që
Me razi te që tu. Në regull. Te që tu me razi minja në tosë. Në regull, aku shere, në regull. Fort, mirë. Harë bon, harë bon. E ma drejt, unë e kurë s'kom po. Veç pak. Bolo durova. Po flasë një dy fjallë, bolo. Hajtë bërbirë, fërë për një me pëse s'po fletë, fëllë ti. A mësë. Pa hire. Po? Ju kum hin hak, na i sanë. Jo, jo, vlasnijine, halal ku, vlasnijine, kërë pak, ma shumë atë e pak, le. Si syrëm në shumë. Shumë në shumë të sa, zbanë. A bashkur gjo, bacë. Qka bre bashkë, më kujtë që qka ti? Qka kur gjë? Kur ketë që i kum në mblocë? Kur, a? A i kum në mblocë? Po, në mblocë, kërëve. Po, atash. Na shku ma tjenë Makedoni, kër na qunë të tëve në Qegrane në Gostivor, kërë tha jë, tha une, s'po vi, tha se du me shku, tha në malj, tha du me shku, tha me luftu, tha me shukë mi, se një lo, tha shukë të mi, tha du, tha me o qeke. Po, Bob, apën, se të kretës për moj, tha une me shukë, neve në la më blocën lëqë, në la aksi, tha më përshkoj me shukë, për luftajnë malj, une përknon, une përshkoj për luftajnë, a neve në shka kina hekve shpirti, une den. Këto knoqë atje, ku i kota shukë? Kujko shuk, këti ko ministra, këti ministra që ka i milion euro, miliona euro kam po, a kë kam i qëqan, qëre ku kam i... Telefonin si aqilin? Jo, si aqilin telefonin, po kësi aqilin asë numrat atë... Falmo! Një për bob një me një. Për shuk të mi më sfëllëni. Shuk të mi një ndek për këtë ven. Për i ndekë ndekë të... Bob! Pasha natën e vorrit. Pasha qatë flamër që jë mbetun ta. Pasha gjakon e shokve të mi. Kur pësh mënë si bi. Bravo! Bravo të ku vlose ti i... Qajmë, a ti e shokve të rëhënë? I madhë, i madhë. Ki shpirt, ki shpirt. A që saj, se jë mbetun drejtësi. Qësoj drejtësi nuk i thunë, po i një mësu, neve, që i këna dhonë, krej që këna posë për këtë venë, me në shkilë. I një mësu, jo veç ju. Krejt. Po nështë, nështë, me të halal jo bëm vlau. Bosh hajë. Me ardhë puna, unë apet dalë, për qëtë venë, a pet tale des. Shodha e nalti o ban halal. Klum guja halal. A e nalti ti pun të vetë, a vlo, pa e nalti. Ti na bu në halal. Ti na bu në halal me halal. Ti në kum. Ke mor një mal të mu. Ju ku shere keni do drejtësi. Na keni një mu. Zë mu e kërë bregë. Edhe dojtë një mu në bëll. Hajak, bofshe hajë. Apo më nëman. Atë një maj, atë një maj dajë. Sko nevoj, dojë, mësë për të. Jo, lo, me të muna i se. Se qëtë vetë. Se qëtë, a, te i katë. Se më lezotim ka të njëmë. Te i si katë. Kadar një bësh, kadar një bësh, kadar një bësh. Ka mund të vërë okej, që më ma mirë këmë se, ka mund të vërë okej. Hajrin ja pofshi. Faliminer, faliminer. Oja pofshë edhe te. Oja pofshë edhe te. A, tre më po gjithë, gjithë kome kome. Shqirë, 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 kina, pasha zëtën për këtë shpirë. Ullit, dhe isha, bilim.